Hyn për të grabitur argjendarin, por e pësojnë keq, prokurori që po e ndiqte e qëllon shqiptarin. Një 54 vjeçar shqiptar ka mbetur i plagosur ënë gjatë një tentative grabitje në Portugali. Ngjarja ka ndodhur në Valença, në argjendarin Chaco, që ndodhet në Avenida Miguel Dantes. 5 persona kanë tentuar të grabisin argjendarin, duke goditur në kokë dhe një prej dy vëllezërve pronar të saj. Grupi i grabicëve ishte në vëzhgimin agjentëve të policisë të GNR, si dhe nga një prokuror pasi dyshoheshin për disa vepra penale në Portugali dhe Spanjë. Sa po ka parë tentativën e grabitjes, policia dhe prokurori ka ndërhyrë duke hapur zjarë në ajër. Njëri nga grabicit ka kërcënuar prokurorin me një shufër hekuri, duke bërë që ky fundit ta qëlloj me armë në barkë dhe në kyçin e dorës. I plagosuri ka pësuar arrest kardiorespirator, të cilit i është përgjigjur vetë magistrati me manovra reanimative. I plagosuri më pas përfundoi në spital Viana de Castelo, tashmë me puls. I plagosuri është identifikuar si një shtetas shqiptar 54 vjeç me vizë qëndrimi në Malt. 4 të tjerët janë shtetas maroken dhe italian. Policia portugeze konfirmoi se 5 të dyshuarit ishin të gjithë armatosur me armëzjarri në tentativën për të kryer grabitje në argjendaris.